Policia e Kosovës ka hyrë në Big Brother VIP Kosova, pasi nërjet është përfullur se banorët brenda shtëpis kanë konsumuar cigare të dyshimta. Lajmin e ka bërë të ditur drejturi televizionit Klan Kosova, Adriatik Kelmendi. Ai ka njoftuar se bëj fjalë për duhan të mbështjellur. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Të dashur shikues, për ta hequr çdo dyshim lidhur me disa raportime të caktuara në media, të cilat kanë indikuar se banorët e Big Brother VIP Kosova mund të jenë duke tymosur cigare të dyshimta, bëj me dije se bëhet fjalë për duhan të mbështjellur. Lidhur me këto dyshime, ne sot pas dite kemi pasur edhe një vizit nga përfaqësues të policisë së Kosovës, të cilët me urdhër të prokurorit kanë zhvilluar biseda me persona përgjegjës të produksionit të spektaklit dhe kanë vërtetuar se bëhet fjalë për duhanë.